të dashur miq, jemi drejt pas drejt këtu nga mali i Korabit. Njeriu që më ka shërbim për 3 ditë, ka dhe disa përshëndetje për një pjesë të shokëve të tij dhe do t'i uroj drejt pas së drejti këtu nga mali i Korabit. Për ju, zotë i gjatë. Jam me Qera Mërdini nga fshati sa doldi rreth i Tibrës. Përshëndes këtu nga Grika e Gromës në bishkët e Korabit. Në bishkën e zonjëve, cila kjo bishka një emër shumë të bukur, përshëndes gjithë shokët e mi që kam kriju ushtri në repart një ushtarak, 3915 freson ke e në Vlorë. Përshëndes, rrath parë Qikun, haqi bukur nga Durësi, ose si që shirësim në repart një ushtarak Qiku. Përshëndes, Gzim Zadër. Përshëndes, Agim Dushkun, e Dison Ipin, Kamer Kapedanin, Gim Nanon, e të gjithë ato shokë që nështë i kam arru, dhe kom harru emnin, u bë një përshëndetje të thellë nga zemra. Dhe Qikun e ftoj, po të ketë dëshirë të vije këtu këtë vend mrekullueshëm. Këtë vend mrekullueshëm të rrije sa të do të vetë dhe unë e përcjelli ku të do të më shkuaj ai. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Hajde, komo ta çesh. Pra ishim drejt për së drejti këtu në Mali Korabit.